Falënderimet janë për Allahun xhalla shanu, salatë dhe selamet janë për më të mirin e gjithë pejgamberëve Muhammedin të birin e Abdullahut, familjen e tij të pastërt, sahabët e tij të ndershëm dhe mbi gjithë ata të cilët e pasojnë sunetin e pastërt Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam deri në ditë gjykimit. Ndërun vllazën, sonte inshallah jemi në takimin e dytë të ligjëratave ku jemi duke u mundu me fol për ditën e ringjalljes, për ndodhitë të cilat do të ndodhin pas ringjalljes tonë. Elusëm Allahu Teala inshallah që këtë botë të përkohshme ta përfundojmë me iman dhe inshallah të ringjallemi para Zotit tonë me besim, me iman se Allahu Teala mëshirën e vet e ka vetëm ndaj atyre të cilët shkojnë me besim tek ai. Edhe herën e kalum e potencuam për ndodhitë të cilat do të ndodhin, disa për ndodhive të cilat do të ndodhin pas ringjalljes dhe tubimit të njerëzve në ditën e mahsherit. Një prej momenteve më të vështira për njerëzit pa kurfar dyshimi është momenti kur do të vijë xhehenemi në afërsi të tyre. Sikur që thotë Allahu Teala në Kur'an, la tarawunna al-jahim thumma latarawunnaha 'ayna al-yaqin, do ta shihni xhehenemin, pastaj do ta shihni me syt e juaj shumë qartaz, 'ayna al-yaqin, do ta shihni xhehenemin. Allahu Teala në surat al-Fajr ajetin 21 deri në 24 na ka tregu në lidhje me këtë çështje kur thotë Allahu Teala dhe kur toka do të ndahet cop dhe kur të vije Zoti yt e melekët kur të renditen saf, atëherë wajji e yawma idhim bi jahannam, atëherë do t'ju sillet njerëzimi xhehenemi dhe njerëzit atëherë do t'i bijë ndërmend, po çka ka me i vyt që i bie ndërmend kjo çështje. Që atëherë njerit i bie ndërmend, dikush më ka tërheq vërejtën mu për këtë ditë, dikush më ka tërheq vërejtën se une kom e dalë me dhënë llogari për Allahut Azza wa Jall, por çka i vyn atë ditë. Pendimin ndërun vllazën, në ditën e mahsherit, në ditën e ringjalljes nuk pinoj. Se gjithë janë të penduar, që të gjithë krijesat e Allahut Teala kur do dalin para krijuesit të vet, që të gjitha pa përjashtim do të jenë të penduar. Mirë po, Allahu Teala thotë kam i rënë ndërmend. Mirë po, çfarë dobije u bën kjo punë? Dhe atëherë kanë me thonë, ja lejtani, qaddamtu li hayati, i mjeri une, sikur të isha pregadit deri sa isha gjallë, të ishëm pregadit për këtë ditë. Që gjithë njerëzit do të pendohen, që gjithë njerëzit do të shpresojnë që Zoti t'ia mundsojë rikthimin, por nuk ka kthim mbrapa. Prandaj ne jemi të lumtur që ende jemi në këtë dynjë dhe po i flasim këto fjalë. Jemi të lumtur që jemi pjesëtar të fesë islame, që po i lexojmë këto fjalë të Allahut Teala që po na tregon paraprakisht se si ka më na ndodh takimi në ditë kiametit me Zotin ton. Andaj duhet të jemi shumë falëndërues ndaj Allahut Teala që po na jep mundësinë me thonë, o Zot falem, o Zot po du mu pendu, o Zot po du mu kthy tek ti. Njeriu një gabim që e bën trafik, apo ndaj ligjit, mundohet mu pendu edhe mu rregullu, mu drejtu, apo mos mësimin që ka bën shkollë, mundohet me përmisu në riprovim, gabova, po du me përmisu. Si është puna jote kur para vetit para syve ka me të ardhë xhehenemi. Është një mesele shumë e trishtueshme, sikur që ka përshkruar Resulullah sallallahu alaihi wasallam hadithin që transmeton Imam Muslimi. Atë ditë thot Resulullah sallallahu alaihi wasallam, do t'ju afrohet xhehenemi me 70.000 litar, secilin litar do ta ngrejnë nga 70.000 melaçe. Wajji e yawma idhin bi jahannam. Është trishtim. Xhehenemi e posedon lëndë djegëse, i ka gurzit, nuk digjet me drum. Xhehenemi nuk digjet me naftë. Xhehenemi nuk digjet me plin, as me gaz.
Xhehenemi lën djegësit e xhehenemit janë guzit dhe lën djegësit e xhehenemit janë njerëzit. Ose do të dëgjon Zotin tënd e do të fiton xhenetin dhe flladet e saj, ose do të kesh përfundim që të jesh lën djegëse e xhehenemit. Allah na ruaj për zjarmin e saj. Ne po them e kemi fatin që hala me thonë astaghfirullah. Allah na i falt. Po ma parasysh se sa është mëkati i madh, pesicit për neve. Prej shirkut, kufrit, mosbesimit, ateizmit, apo çfarë do lloj gabimi tjetër, secili prej neve mund me kërku falje sinqerisht me zemër, me shpreh me gojë, e pastaj me tregu edhe me gjymtyrët e veta se vërtet është pendu me Zotin e vet, edhe me ridizajnu, riformatizu jetën e vet konform kërkesave të krijuesit të tij. Ne kemi një krijues. Ai është që na ka formu neve. Ai është që na ka kriju neve. Ai është që ka kriju dynjon. Ai është që ka kriju ahiretin. Dhe ai ka kërku prej neve faljen e namazit, agjerimin e Ramazanit, dhënien e zeqatit, shkolljen në hax, ndalimin prej ndalesave, harameve. Nuk janë këto të hoxhallarëve. Po ma parasysh që dikush i dhrot për hoxhallarëve pse po na ndalon këtë, po na e bën atë, po na nuk janë hoxhët që i ndalojnë. Hoxhallarët apo xhamati i devotshëm, muslimanët e xhamisë, kur u përcjellin njerëzve të tjerë, urdhëresat e Allahut nuk janë këto tyne, por vetëm janë ndërmjetësues të fjalëve të Zotit apo të pejgamberit alayhi salatu wasalam tek njerëzit, për më thonë njerëzve ende keni mundësi më u kthy Zotit, tubu ila Allahi taubatan nasuha, dhe përgjigjën i thirrjes së Zotit i cili shumë qartë ende po na thirr me Kur'anin e tij famlar, tubu ila Allah, pendohuni te Allahu, taubatan nasuha, me tauba të sinqert, me pendim të sinqert. Jo me thonë, vallai Zoti na falt, inshallah bëhet më mirë, edhe me vazhdu me avazin e vjetër. Tauba nasuha është se e loj gabimin që e kam bë dhe sinqerisht i kthehem Zotit tim dhe përmisoj veten time. A ditën disa grupe të njerëzve të cilët nuk kanë me shiju të merrin e këtyne gjanave. Dili 1.000 apo 2.000 mbi kokat tona. Xhenemi para syve tonë. 50.000 vite Allahu Teala s'po i flet as kuj për krijesave të veta, as njerëzve, as gjinve, as melekve, e as kuj. Yawm al-ghadab al-akbar, dita e hidhrimit të madh, që she quajtën pejgambert e Allahu Teala ditën e mahshirit. Atë ditë janë disa grupe të njerëzve të cilët nuk do ta përjetojnë atë merr. Ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, Allahu Teala në ditën e kiametit pyet, hadithi është Muslimi, sahihun e tij. Thot Allahu Teala, "Aina al-mutahabbun bi jalali", ku janë ata që janë dashur për hir timin? Ku janë ata që e kanë dash njëri tjetrin pa interes dynjas, po e ka dash një vëllai veten veç për hatër pse e ka pa në xhami. E ka dash një njeri veç pse ka pas dije që e ka mësuar dinin. E ka dash dikon veç pse ka ndihmu dinin e Zotit, e ka pasur që ky po jep ndërtim xhamiave, që ky po i ndihmon jetimve, që ky po i ndihmon shoqënisë. E ka pa dikon i cili e ka përkushtuar jetën e vet konform kërkesave të Zotit dhe ky veç për këtë punë po e do këtë njeri. Allah në ditë kiametit i thirr këta para gjitha krijesave dhe ju thot, "Aina al-mutahabbun", ku janë ata që janë dashur? Për çka janë dashur? Për ato të interesit, për hatër të preardhjes, se të dy të kanë një gjuhë, se të dy të i takojnë një vendit, se të dy të jenë një qytetit, se të dy të jenë një familjes, apo se të dy të kanë vepru vepra që e kënaqin Zotin, dhe për hatër të kësaj pune kanë dash njëri tjetrin. Jo pse kam interes dynjoje me ty, po pse të kom pas se ti je dashamir i Zotit tim, hatër i Zotit tim kom e dasht edhe ty. Allah që ta i thirr, edhe thot, le të vinë që ta dhe për ju nuk ka friksim, për ju ka flat, e janë në hijen time. Ata kanë me qëndru në hijen e Allahu subhanahu wa ta'ala,
ditën kur nuk ka hije tjetër jashtë hijes Allahu Teala. Hadithi tjetër i ka përshkruar 7 grupe Muhamedi alayhis salam tjera, të cilat do të jenë në hijen e Allahu Teala në ditën e gjykimit. Kush janë këta? Ka thënë Muhamedi alayhis salatu wassalam, sab'atun yudhilluhumullahu yawma la dhilla illa dhilluh. Janë 7 grupe që do të hyjnë në hijen e Allahut ditën kur nuk ka hije tjetër përveç hijes tij. Dielli mbi kokë, njerësitja njerëzve prej zogut kamës e prej tyne deri që edhe përmbyten në njerëz e tyne prej frigës se çfarë llogari, çka ku më thon Zoti tu, çish komo arse tu për Allahu Teala, gjithë aty më të gat më ka dhënë Allahu mos kam fal namaz. Çka ku më thon Allahut që gjithë aty më ka dhënë unë s'kam vendos mbulesë. Çka ku më thon Allahut që kam pas pejgamberin para vetit shëmbëltyrën e tij, ose kom pasu Resulullah sallallahu alaihi wasallam as në dokë, as në ibadet, as në sunetet e tij. Çfarë kemi thënë Allahut subhanahu wa taala? Dhe këto mendime të bëjnë kahër ditë kiametit. Këto të shkatërrojnë, se të kujtohen këtë çka ke bë e çka s'ke bë, çka ke shkel për ligjeve të Zotit e çka ke lshu për urdhëresave të Allahut dhe të pejgamberit alayhi salatu wassalam. Andaj 7 grupe Allah i thotë e jani se për ju s'ka friksim. Dhe ju kalon këto 50.000 vite, ju kalon këtyne sa periudha mes 2 kohëve të namazit. Allahu i shpërblen, koha këtyne ju kalon sa periudha mes 2 namazeve. Këta nuk i bën me një atë ditë, Allahu Teala. Kush janë këto grupe? Imamun adil, një udhëhec, një përjetar i drejt, i cili ka ndarë me drejtësi në popullin e tij. Allah e thirr këtë kryetar, edhe i thot eja se ti nuk ke vë pa drejtësi ndaj asaj që të është dhënë besim me udhëheq ndaj popullit tënd, eja dhe ti do t'jesh në hijen time ditë gjykimit. Tjetër kush hyn? Ka thënë Muhamedi alayhis salatu wassalam, wa shabun nasha'a fi ibadatillah. Dhe një rinin e ka kalu në adhurim të Allahu Teala. S'ka thonë, jem i ri, njëherë e kom marrë këtë dynja, jem i fort, jem si drita, jem frajer, kom pare, kom kërë, edhe unë i grahi, qysh du jetës teme. Jeta jeme, knaqna, qa për dëna për bëna, edhe si jap kuj logari. Por i ri ka qenë, por e ka shfrytzuar rinin e vetë me mësu Kur'an. E ka shfrytzuar rinin e vetë me mësu fen e vetë. E ka shfrytzuar rinin e vetë, memorin e vetë, elanin e vetë, energjin e vetë, në adhurim të Allahut Teala. Allahu subhanahu wa taala i thot këtij triut, eja edhe ti në hijen time. Se ti ke pas këtë para dispozitat për me shkel ligjin e Zotit. Me po ti ke abstenu, sikur agjeruesi që po abstenon, i ka këtë mundësi, bukën e ka, ujin e ka, grun e ka, gjitha ka mundësi me i prish, po s'pe bën, për hir të Allahut s'pe prish dhe po marr Ramazanin. Allahu subhanahu wa taala në njëjtën mënyrë i thot edhe djalit të ri, eja se ti je përmbajt dhe e ke adhuru Allahu Teala, për ty ka flat sot, nuk ka të rishtim për ty. Po ashtu, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, një njeri tjetër thirret me qëndru në hijen e tij, ai është personi zemra e cilit është e lidhur me xhami. Një person i cili gjithmonë pyet edhe sa me të koha e namazit. Një person i cili përkujdeset për pastërtinë e xhamisë. Një person i cili përkujdeset që në mahallën e vet me pas një vend ku kanë më të bu muslimant e kanë me fal namazin. Një person i cili zemrën e ka të lidhur me xhamin, Allah subhanahu wa taala në ditë kiametit i thot këtij personit, eja se ti ke dash shpinën e Zotit në dynja. Për ty është edhe xheneti i Zotit në ditën e gjykimit. Ai që ka dash shpinën e Allahut, e xhamiat ndërum vllazën, vendi ku jemi, janë shtëpiat e Zotit në sipërfaqe të tokës. Këto janë Bejtullah, shtëpia e Allahut subhanahu wa taala. Dhe në këto vende mohabetet e dunjos nuk bëhet. Në këto vende veç përkujtohet dhe madhrohet dhe lavdrohet krijuesi i gjithësisë dhe yni Allah subhanahu wa taala. E një njeri që ka zemrën e lidhur me shtëpinë e Allahut, që një njeri që lidhet me shtëpinë e nusës të fejumës vet, femnës që synon, ose të gruas, ose të burrit. Për mirë, pse ka dashni ndaj saj.
Vaki ma hala ma heshme në Prizreni duket, ma hala grus, e të fejumës, dhe i sa të martonë, mas e t'jo nisin fesatët e sende, për në fillim, lule i duket e jetë. Vaki kretë therë Allah që është, për që këti i duket, lule. Pse hatri një personit që është në atë shtëpi. E si është puna jonë që ka që ftëft jemi ka shpijave të Zotit. Kjo të regon se kemi munges të ashkut të dashnisë, mirëfill dhe të sinqert me Zotin tonë, andajemi edhe të ftëft që nuk i përgjigjemi thires se Allah subhanahu wa ta'ala që me qëndru në shpijat e tia në këtë dunja. Prandaj ai i cili zemrën e ka të lehtë për xhami, atë Allah subhanahu wa ta'ala e thirr në hijen e vet ditën e gjykimit. Tjetër kush është? Wa rajulani tahabba fillahi. Atë që përmendëm edhe më herët. Dy njerëz që ndash për hir të Allahut dhe jo nda për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala. Dy njerëz që ndash për hir të Zotit. Allah i thirr, ecni këtu se ju nuk keni pas interes dynjas. Ju veç për izat Zotit jeni dasht, Allah Ta'ala këta insha Allah i thret në hijen e ti. Po ashtu Allah i ka me thirr edhe atë durushmin të cilin e ka thirr një femën e bukur dhe të gjemalin wa mansib, e ka bukurin dhe e ka pozitën. A i thot inni e khafullah, a i refuzon thirrjen e saj për amoralitet, për zina, dhe i thot, unë i friksohëm Allahu Ta'ala, dhe e refuzon. A i nuk thot, Allah më ka thirë, mëse që i përkësur hoqë, do të me shku. S'kom dasht, unë ka dasht, në faka, shkova, edhe Zotin e falë, mirë po kjo që ka thot, unë i kom frikë Allahu Ta'ala. A i cili kur të sprovohet refuzon, që a është musliman i mirë. Kolla është i me thonë, vëllaj harami ose ndikeq, po marrë dikush me dhënë korrupcion, ki një pozit, ti ka dhënë 100, ti ka dhënë 200.000, ti ka dhënë 300.000, dhe ti e kthen, edhe thu zdu, që atëheret që ky është personi cili vërteta i sinqert me Zotin e vetë. Pa u sprovu, kollajki. Është një laf të turqet, thajnë beqari kollaj lëshën gru. Beqari, ma ba gruja mu qështu, me të lëshej, ma ba mu qështu, Tarzani madhë, ky, kur martohet e shë, që ma bo, hajt. Edhe kjo mesele është të ndërum lazën që njeriu me pas kujdes në ligjet e Allahut subhanahu në ligjet e Allahut subhanahu wa ta'ala dhe me refuzu në momentin kur të sprovosh. Prandaj ky beqar, ky martuar, ky mashkull që thirret për zina, për një femnes dhe ky refuzon e meriton. Dhe anasja të vlen, edhe për gruan vlen. Të nuk e vetë për burra. Edhe dy motra që për hir të Allahu Teala, dy femra muslimane që duhen për hir të Allahu Teala, do të thirren në ditë gjykimit. Kjo s'është vetëm për mashët. Çka vlen për mashkullin vlen edhe për femrën. Edhe për femrën e cila refuzon, inshallah, në ditë gjykimit do të jetë në hijen e Allahu Teala. Po ashtu do të thirret në ditë kiametit në hijen e Zotit me najt kush do të thirret ai person i cili ka dhënë sadaka lëmosh e nuk ka ditë e majta çfarë ka dhënë e djathta e tij. Kërkuj si ka galco. Ka shkuj ka një mund dikuj. Ka bon ndihmes, por as kuj nuk i ka tregu për këtë punë. E as grus vet, e as fëmijës së vet, e ndoshta ka nxjerr prej xhepit dhe se ka kshyrë sa ka pas. Ka nxjerr prej xhepit, i ka shtil djathtë dhe ja ka dhënë që mos me dit edhe vetë se sa pare ka dhënë. Jo me këshur ka dhënë njëti, këshuri që tu ka dhënë një, që tu 20 cent të nxjerri, se mos më nxjerri ma shumë. Me po ka shti dorën, i ka nxjerr, i ka dhënë dorës djatë, se me dorën e djatë jepet dhe merret, dhe i ka dhënë sadaka, lëmosh dikuj dhe nuk e din se sa ka shpenzu. Këta njerëz Allah subhanahu wa taala i thirr në ditë kiametit dhe insha Allah i fut në hijen e tij. Po ashtu edhe një person i cili në vetmi i dalin lot prej frikës dhe dashnisë ndaj Allah Taala, edhe pse s'ka kërkush. Nuk e bën këtë në që dikush me e pa. Mirë po rri kur është në vetmi edhe kërkon falje për gjunahet e veta
pendohet sinqerisht me Zotin e vet, edhe i dalin lot, Allahu Teala këtë e vlerëson ndërm vllazën. Loti që derdhet për frikës Allahut dhe për hir të Allahut dhe për dashninë ndaj Allahut Teala, kjo e zbut zemrën sikur uji që e zbut tokën. Zemra forcohet dhe shpërsohet. Dhe sa zbutja e saj, kanë thonë dietarët, janë lotët të cilat derdhen për hir të Allahut subhanahu wa taala. Po ashtu ai person, hadithi tjetër që e transmeton Muslimi. Këto 7 grupet i transmeton Buhariu dhe Muslimi. Ka thënë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, kush ja hek vllaut vet një vështirësi, Allahu ja lehtëson atij në dynjë e në ahiret dhe e shtin në hijen e vet. E shohë që dikush ka një vështirësi, ka një problem, ti ki mundësi me ndihmu, lehtësoja, ta din se Zoti ty ka me ta lehtësu, inshallah, ditën e kiametit. Allah i na boft për tyne, inshallah, që me qenë për njerëzve që e meritojnë fladin në ditë të gjykimit. Kemi një hadith tjetër që e transmeton Buhariu dhe Muslimi. Vërtet janë 2 hadithe. Resulullah sallallahu alaihi wasallam na ka treguar se njeri i parë që do të thirret në ditën e gjykimit, cili është emri i cili do të thirret në ditë kiametit. Personi i parë që do të thirret emri i tij në ditë kiametit është Ademi alayhis salam. Ka thënë Resulullah sallallahu alaihi wasallam, i pari që do të thirret në ditë gjykimit, hadithi është te Buhariu, është Ademi alayhis salam dhe do ta shohin pasardhësit e tij. Kret njerëzit kanë me pa që Zoti e thiri babën e tyre. Aty do ta shohim inshallah për herë të parë Ademin alayhis salam, i cili është baba i njerëzimit. Hava është nana jon e parë, ndërsa Ademi alayhis salam është baba ynë i parë për të cilëve rrjedh e tër fara njerëzore, besimtar apo pa besimtar. Thot Allah subhanahu wa taala kur e thirr Ademin alayhis salam, Allahu taala i thot, ky është baba juaj Ademi. Allahu na e prezanton Ademin alayhis salam, që të gjithë. Dhe thot Allah subhanahu wa taala, që ky është baba juaj Ademi alayhis salam. Atëherë Ademi alayhis salam ka mi thonë, po të përgjigjem o Zoti im, dhe prej te këti është gëzimi, myshdet janë prej teje. I thot Allah subhanahu wa taala, largoj xhehenemlit prej pasarzëve tu. Ndaj sheqerin prej shapit që thot popullit e ne. Ndaj të shtash. Qysh mi nda, pyet Ademi alayhis salam, ja Rab, i thot Allah taala, sa me nda, thot, Allah subhanahu wa taala i thot, prej 199 ndaj për xhehenem. Në hadith tjetër, prej 1999 ndaj për xhehenem. Sahabët u trishtuan kur dëgjuan vetëm një në xhennet, 999 në xhehenem, shumë u friksuan. Thanë ja Rasulullah, gati që s'pas kem shans hiç me hyrë në xhennet. Sigur sot që ma tha një vllaz, tha po vit dënjere, tha po falim të ti gjumon, tha veç Allah tha që ato sana që pithu, tha zot që mujmë mi bo, tha se di, tha a mujmë me hina në xhenet ajo, tha me që ato sana që pithu. Zbën njëri mu zhgëny, do të njëri me pa vetën, sikon pasqyre, ku jem une me kërkesat e Zotit tep. Dhe dal ka dal, e përmison njëri, inshallah, vetën e vetë. Dhe këta, tha Muhammed a.s. shumica e këtyne, dhe këto është fladi ynë, shumica vllazën janë Yexhuj me Yexhuj. Ata zullumqar, të cilët do të lëshohen, do t'i vërsulen dynjas dhe do të bëjnë zullume dhe vrasje të mëdhaja, dhe janë preshjeve të mëdhaja të kiametit. Dhe ata janë beni Adem, edhe ata janë njerëz. Ata nuk janë lugata, vampira, njerëz janë. Por njerëz zullumqar, njerëz që do të mbushin xhehenemin, si gacat e prushit, lanë djekse. Prej 1999, subhanallah, do t'jenë në xhehenem, e vetëm një do t'jetë, inshallah, në xhennet. Allah na boft për tyne,
Ja Rabbi. Muhamedi a.s. e pyetën sahabët vazhdim të hadithit, thënë ja Rasulullah, cili prej neve do të jetë? Tha pejgamberi a.s. E lusë Allahun subhanahu wa ta'ala që 1/4 e gjennetit të mbushet me ummetin tim. Dhe u gëzuan sahabët, 1/4, 25% gjennetit, tha e lusë Allahun ta'ala që me qenë me ummetin tim. Dhe u gëzuan sahabët. Pastaj tha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, pasha atë në durët e cilit të shpirti im, vërtet dëshiroj që ummeti im ta mbushe 1/3 e gjennetit. Pastaj u gëzuan sahabët. Thojnë sahabët, e falenderuam Abu Said al-Khudri e transmeton hadithin, thotë e falenderuam Allahun, e madhëruam, thamë elhamdulillah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kur nitën këto fjalë sahabët, 1/3 e gjennetit, gjitha të ummete, 124.000 pejgamber, secili me ummetin e tij, Muhamedi a.s. po thot, inshallah 1/3 e gjennetit me ummetin tim. Pastaj në thot u gëzu. Pastaj vazhdoi tha pejgamberi a.s. pasha atë në durët e cilit të shpirti im, tha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, vërtet dëshiroj që gjenneti të jetë i mbushur gjys për gjys me ummetin tim. Allah na bëft nasib ya Rabbi. Këto janë myshdë të mëdha prej pejgamberit të madh Muhamedit alayhi salatu wassalam. Allah inshallah na e mundson inshallah një gjatë tillë se tha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ummeti ynë, ju për ne, këto fjalë po i thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, jeni krahasu me ummetet tjera sikur kimet e bardha tek muzati i zi. Qashtu dallohani. Ummeti ynë, sikur që do të flas më vonë, është i pari që do të futet në xhenet. Për këtë ummeteve, që ky ummet do të jetë i pari, Allah na bëft nasib inshallah. Gjithaj xheneti i madh, e para mëna kur të futen, barem inshallah futet gjys, barem kur të hin qert, kur të hin gjysma e xhenetit e musht inshallah me ummetin ton. Allah na bëft nasib, ja Rabbi. Hadithën e transmeton Buhariu dhe Muslimi. Por, ndërru vëllezër, ata musliman, që i thënë vetit musliman, edhe i thënë vetit musliman, edhe nuk e japin zeqatin, për ta ka dënim. Mos të mendojmë se dënimi i xhenemit është vetëm për pabesimtarët. Dënimi i xhenemit është edhe për besimtarët që beson Allahun e beson Muhamedit alayhis salam, por i neglizhuan, i anashkaluan dhe i lën urnat madhore të Allah Taala, farzët e mëdha. E një prej dënimeve që ka kallëzu Muhamedi alayhis salam se si do të jetë në xhenem, ka treguar për dënimin e lënies së për dënimin e atyre që e lajnë zeqatin. Kush nuk jep zeqat në pasurinë e vet, e ne e dim se është 20 mithqal, e cila sot me parallogarinë e sodit, nëse i posedon diku rreth 85 gram ari, dhe kjo pasuri ka mbet tek ti në posedimin tënd si kursim i yti për një vit të tërë, është pare që s'ka vite ke lanë anash, që ato pare që kena marak me shku mingjesa e milion për dit, sigur që ka të regu Allahu Taala, se janë ata alladhi jama'a malan wa addada, e të bën malin edhe i numrën. Yahsabu annama lahu akhlada, menon se mali i vet është i përjetshëm. Njerëzit kur bëjnë pak pasuni, e një vetin shumë të fuqishëm, kom pare, bëj çka të du. Allahu Taala po thotë se as se si juve si ju bën dobi ky mall. Dhe nëse i sheh biznesmenët, ata të cilët kanë pare, ata të cilët kanë marak mingje, dhe në shumë lezet aq. Një me që është të ne, kena marak me shku që është në mingje, në ja shak, sa i ka. Edhe pëse i dim, a që edhe njerësh kemi bëjmë, kontrolë dhe njerësh sa i pata. Allah Taala ka përshkru këtë situatë të njerëz. Dhe tuhibbun al-mala hubban jamma, që thotë Allah Taala e dëni për stepër mi malli.
Dhe kjo dashni e madhe njerëzve ndaj mallit i bën që të bëhen edhe tamaqar të mëdhej që mos me dhon hakun ndaj fukarave. Sot Zoti ty të ka dhënë të ka sprovu me të dhënë me. Nëse ka mundësi me ta marr ty me të sprovu me fukarallëk, sikur që sot e ka sprovu tjetër kënd. Prandaj jepe dhe ndihmoj nevojtarit. Ne jemi musliman. Na zguxojmë me pa në shoqërinë tonë njerëz të cilët dalin televizionet tona edhe thënë buk s'kam me hongër. Wallahi është turpnuese për shoqërinë tonë, që i thënë vetit musliman, i thënë vetit shqiptar, e me pas në vendin tonë njerëz që vujnë për buk. Mos të presim gjithmonë shteti me ndihmu. Dim gjendën se kemi në shtetin tonë në sende, secili prej neve le të çat dorën, le të ndihmoje vllaut vet. Çka tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, s'ka besu për ju askush që mend vërtet derisa flen vet me bark të ngopur e koshia e tij flen e unët. E çfarë musliman jemi na, nëse nuk kujdesemi që koshiton fëmijët e tyne mos me pas buk e na me nejt e me numru parën tonë. Mas paktu që duhet me bë për shoqëni është me nda zeqatin. Shqo çfarë thotë Allahu Teala? Thotë Allahu Subhanahu wa ta'ala në surët Toba ajete 34 dhe 35. Flet edhe në vende tjera unë këtë ajet po e citoj. Thot ata të cilët e tubojnë arin dhe argjendin dhe nuk e shpenzojnë në rrugë të Zotit. Tregoj atyne, përgëzoj ata me mundime dhe me dënim në ditën e kur do të digjen në zjarin e xhehenemit. Mirët ky ari shkrihet, nxehet në zjam xhehenemit. Dhe thot Allahu Teala vazhdim të ajetit, atëherë ju qitet ashtu në inxet ai ari dhe argjend, ju qitet në ballin e tyne, ju qitet në shpinë të tyne dhe sikur vula që i vinjet vllazër. Para mëno kreta jo dhe me hadith pejgamberit alayhis salatu wassalam na ka treguar se ju qitet në lëkur njerëzve që se kanë dhënë zeqatin e arit dhe të argjendit. Dhe adi sa përsëritet kjo punë. Kjo nuk ka hajde një ta djegi gjith, apo djeg 50.000 vjetë. Vazhdimisht ka mu përsërit. Po hajtë për shembull ky ka pas 100 lira, një që 200, 300, 500, po dikush ka shumë. Dikush i ka 1 qyp, 2 qyp, 5 qypa, plot qypa pasuri, të cilat nuk ka gjithmonë paqare me qenë në ari, është pasuni, e cila shndrohet në kundërvlerë të arit dhe argjendit. Edhe çka ndodh, thot Resulullah sallallahu alaihi wasallam, izgjerohet likura derisa i zak kret ata dhe i shkrihet dhe i qitet në likur të tij ai ari dhe argjend që së shpagu zeqati i saj, i qitet në lëkurën e tij dhe në këtë formë, subhanallah, bëhet azab, dhe i thotë Allahu Teala, kjo është ajo që i keni tubu për vete, shijone dënimin për atë që ju e keni tubu. Shijone. E kem ledhë, s'ke dash me shpenzu 2.5%, 97% janë tuat, 2.5 është e fukaras. Allahu ty t'i ka dhënë 100. 2.5 sa është vllazën? Është 1.40. 39 pjesë për të metën ty. E 40 për shkon fukaras. 40 dele i ki. Kur ti ki 40 dele, një i vet fukaras, 39 i man për veti. Edhe ti po bën ta maqallëk. Ai se ka asnjë. Ty Zoti po thotë maj 39, veç një jepet që ti fukaras. 2.5% po të lyp. Dhe 2.5% që nuk po don me dhon për hir të Zotit. Me çfarë fytyre shkon te Allahu Teala dhe lyp mëse për Zotit. Ti çfarë shembull u bone për me dhon dikujt që me pas fytyrë me i lyp dikujt. Ti as një 40 se dha. Çish pe lyp Zotit pas të në xhenet. A çish e lyp njëri xhenetin Allahu Teala. Prandaj për tillët ka dënim, ka thënë Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Pas e ka treguar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam një hadith tjetër, subhanallah, thot Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hadithi është në Bukhari,
Allahu ku I jep pasuri, e ai nuk e jep zakatin e saj, do të vije pasuria e tij në ditën e gjykimit në formën e një gjarprit të madh, I cili është qel dhe I ka në kokën e vet I ka 2 pika të zeza. Dhe ai do t'i lidhet rreth qafës këtij në xhenem. Dhe ka me kap për nofullën e poshtme dhe do t'i thot, unë jam pasuria jote, unë jam patundshmëria e jote, dhe atëherë Resulullah s.a.s. e citoi ajetin e Kur'anit, ata të cilët tregohen tamaqar në atë që Allahu Teala prej dhuntive të veta I ka dhënë, asesi mos të mendojnë se kjo është në të mirën e tyne, kjo është në të keqen e tyne, në ditë gjykimit atyne, në qafat e tyne, do t'u lidhet ajo që këta kanë bë tamaqallak. Që kjo ajeti Kur'anit, po e shpjegon Resulullah s.a.s. Çka kam ju lidh në qafë? Surat Ali Imran ajeti 180. Allah I thotë do t'ju lidhet aty në qafë ajo që ata bën tamaqallak. Çka është ajo? Ka treguar Resulullah s.a.s. Pasunia do të shndrohet në formën e një gjarpi. Allah I na rujt. Para mëno subhanallah, me të shndruar pasuria në formën e një gjarpnit, edhe me ta ngjit ty për nofullën e poshtme dhe me thonë unë jam altani yt. Unë jam pasunia e jote. Tash ti e gjallë, unë jam gjallë. Inshallah Zoti ju jep ja Rabbi shumë. Allah I mos dash që me shiu fukarallëk në smujt e të këqija. Por nëse Zoti të jep, mos gabo me leju me të mashtru shejtani. Je për hir Zotit tonë. Pa kur fam dyshje, inshallah do t'jesh për atyne të cilët do të shpërblesh për to. Po gabove, u tregove tabaqan, Allah subhanahu wa taala do t'jep edhe kësi dënimi. Por jo vetëm në këtë çështje. Ka treguar Resulullah sallallahu alaihi wasallam hadithin tjetër që transmeton Muslimin, nëse ki deve, edhe si ja ke dhënë zakatin, kjo vlen edhe për baktin. Edhe ata ka thënë Resulullah sallallahu alaihi wasallam kur e pyetën sahabët, thanë ja Rasulullah, e çka është puna deveve? Tha pejgamberi alayhi salatu wassalam, nëse nuk e japin ata që është dashur me dhon, ata në ditën e gjykimit subhanallah, kur të dalim kismet për Zotit në atë ditë të mahsherit, që nuk është në xhenem kjo mesele, kjo në mahsher, që atë 50.000 vjeçin që jemi duke e prit me dalë me dhonë logarin. Hala jam të fol, për ndodhi çka ka me në ndodh në ditën e mahsherit, ditën kur jemi të bu. Zotis për na fol, me për disa llojet azabet jemi duke I përjetu. Thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atë ditë kanë me ardhë devet edhe kanë me marrë këta njerëz në të rafshin. S'ka as kodër, as lugin. Rafsh, dita mahsherit. Kanë me marrë devet edhe kanë me I shkel me konte veta, me thundrat e veta, edhe kanë me I hangër me dhëmbalt e vetë. Dhe kështu rend 50.000 vjetë me të shkel devja, edhe me të hangër, gëcë. Me të shkel, me të hangër, me të shkel, me të hangër. Dhe vazhdimisht për 50.000 vite, thot pejgamberi alayhis salam, njëna hyp tjetra e kalon, derisa dalin me dhon llogari për Allahut se a do të jenë për xhennet apo për xhenem. Thani ja Rasulullah, e çka është puna me lopt, e çka është puna me baktin, me delet? Tha njëjtë mënyrë edhe ato kanë mja bo pronarëve të tyne që se kanë dhënë zakatin. Allah I ka dhënë, e ky s'po do për hir të Allahut, edhe ato kanë me shkel. Malli yt ka me të dënu në ditë të kiametit, prandaj përkoj të rujt, për dënim për vetja. Ja t'ja loj e vladve, t'ja loj këtij, për t'i pshto vetin, se nëse nuk e paguën zakatin e asaj pasurie që I ke pas si dhunti për Allahu Teala dhe sprov njëjtën kohë, atëherës ti do të dënohesh nëse se ke pagu zakatin e saj. Allah ja Rabbi, mos na mundsoft me ran provimin e sprovës së pasurisë. Allah na mundsoft inshallah nëse Zoti na jep
që me dhonë për hir të Allah subhanahu wa ta'ala. Po ashtu, në ditë kiametit, në ka të regu Rasulullahi sallallahu aleyhi wa sallam, që do të atakojmë pejgamberin a.s. ditë të mahshirit. Dietarët kanë thonë shkurja të burimi të një bazen me ujë, që do të flasë, a do të ndodhë para peshojës, para se me në umat veprat e me shku në xhenet e xhenem, apo do të në ndodhe masi që të mirët veç vendu ju, se për ku jemi, kanë thonë shumica se që këndo dhe i që po e flasë, ka me ndodhë ditë mahshirit para se me umat veprat tona, se a jemi për xhenet apo për xhenem. Është një bazen, ndërëm blazën, ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam, ai bazeni ka thonë, është një burim i ujit, dhe kam i pa pejgamberi alayhi salatu wassalam aty, kam e i prit umetin e ti. Sahabët i thanë, ja Rasulallah, a kime na njoft neve? A kam e të njoft ty? Mu? Qysh kam e na njoft Rasulullah sallallahu? S'na ka pa, qysh kam e njoft umetin e ti? Dhe sahabët e pyetën, thënë, ja Rasulullah, a kime njoft ty umetin tënd? Sot për shembull umeti është me statistika po flas ditës sotit, parafërsisht mbi 1,5 miliard, diku 1 miliard e 700 milion musliman. Sa jam e musliman? Allah e di më mirë, por që paraqiten si musliman diku rreth 1,7 miliard musliman. Edhe sa kanë jetu para neve, e sa do të vinë pas neve, dhe që gjithë ta njerëz do të shkojnë mu taku me Rasulullahin sallallahu alaihi wasallam. Qysh ka me i njoft? Tha pejgamberi alayhi salatu wasalam, do t'ju njoh. Qysh ja Rasulullah ki me i njoft? Hadithin e transmeton Muslimi sa ju në ti. Tha pejgamberi alayhi salam, e kini shejt posaçme, ato janë gjymtyrt, ato janë shenjat e abdestit. Ju që mirë në abdest, inshallah e kini si shej identifikimi se Rasulullah s.a.s. kam ju njoft juve të burimi. Po ata të cilës marrin abdest, ata që shkan me njoft vllazë, ata që shkan me shku, është ky burimi ujit, që ka thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku shpin prej ti, hadithet janë të Buhari dhe Muslimi, ku shpin prej haudit, ku shpin prej ti, nuk ka mu e qëtu masë asa dite kur mo. A i që se qëtohë, që ka në më thonë, a i më nuk konë gjenem, se gjenem lite qëtohën. Është ka thonë, i gjatë 1 muj ecje, i gjërë 1 muj ecje. E ka përshkru pejgamberi alayhi salatu wassalam, që ngjyrën e ka më të bardhë se qumshti, dërsa erën e ka më të mirë se të miskut. Në hadith e ka arë ma jamël se mjalti, dhe do të pihet prej tasave të cilat ka thorë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka me pas në ta sa ka yje në qiell, 1 muj, edhe 1 muj gjatësi, edhe 1 muj gjënsi. Ka thorë pejgamberi alayhi salam, do të ketë tasa të arit dhe të argjendit. Të tasa që do të pim për ati burimit të ujit, janë të arit dhe të argjendit. Ju e dini, në këtë dynja për umetin tonë, për umetin Muhamedit alayhis salam, është ndaluar me i përdor ent e arit dhe të argjendit. Qoftë gota, qoftë lugë, apo çfarë do mjeti tjetër për ushqim dhe për pije, umeti Muhamedit alayhis salam e ka të ndaluar me ushqy, me ari edhe me argjend. Ajo është lanë për ditë të kiametit, kur inshallah do të jenë prej mjeteve tona të ushqimit. E thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, atë ditë ka me pas disa njerëz të cilët do t'i shoh, por nuk do të mi bin mu. Do t'i marrin dhe do t'i largojnë. E Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithit e Buhari dhe Muslimi, thot ka me thonë, o Zoti im, ata janë prej ummetit tim, ku po mi qenë ata? Atëherë do t'i thuhet Muhamedit alayhi salatu wassalam, inneke la tedri ma ahdathu ba'dak fi mahne lë hadith, ti nuk e din qëfar kanë vepru pas te, ja Muhammed. Ti nuk e din që kanë bo mas te. Ishte të folë me një djallë 3 para disa muje në Turqi mra rasti, edhe ai i kishte doj dhe budalafta tërbegjive, thejke Muhammed alayhis salam
i nin qëto lafe na që përfolim, ai këtë din. Na çka folim, është ta kallëzoj një hadith thash që me laçë thënë që për rrenti, tha me laçë të folin për mund që për rraj thash po, thash me ta kallëzoj një hadith. Edhe asjeli unë qëtë hadith të Resulullah s.a.s. që Muhammed a.s. kur thot ku pi qëni që ta, pëse s'pi bine që tu me pi uj, kanë me i thonë me laqët Muhammed a.s. ti nuk e dit që ka kanë bo këta, mas ti. Është me paskon që Muhammed a.s. din, me laqët si kështë të thonë Muhammed a.s. ti nuk e din. Se Muhammed a.s. është njeri, si kur gjithë ne, dhe s'ka mundësi me di diçka, veç Allah Ta'ala, qka i ka të regu pejgamberit a.s. Muhammed a.s. nuk o konë falgjor, me kalëcu kush ka me fitu zjedhet, kush ka me fitu zjedhet, ka me ba kështu, ka me ba kështu. Po Muhammed a.s. o konë pejgamber, i cili s'ka folë për vetës, përveç se ka qenë inspirim për Allah Ta'ala. Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha, dhe ai s'ka folë për vetës, përveç se ka qenë inspirim, vahi prej Allahu Ta'ala. Prandaj, që ka bo, i thënë me laqët, këta kanë qpik i fejnë e tyne. Të janë kanë ata bidatçit, të cilët kanë pru risi në fej të Allahu dhe të pejgamberit a.s. Muhammedit a.s. Said ibn Musayyib për shembull, ka qenë prej tabinëve. E ka pa një njeri një ditë të falë mas lindjes së diellit, ka falë 2 recate, pastaj është qu me falë edhe 2 tjera dhe 2. I ka thotë çfarë bën? Se presionetit është me nejt derisa të lindë dielli, e pastaj do më ngrit dhe mi falë 2 recate namaz. Ajo qu 2, edhe 2, edhe ka nis për shtën. Pse po ka thonë, çfarë të bo? Ka thonë po falë namaz. Pse po fal namaz? Pse ka thonë, ai e kundër me fal namaz una. Sikur të ne që thënë ai kundër me çu salavat, ai kundër zikrit, ai kundër. Ka thonë, nuk jem kundër ti me fal namaz, po jam kundër ti me kundërshtu sunetin e pejgamberit alayhis salam, prandaj kam frikë se kam të dënu Allahu. Taala pse pe kundërshton sunetin e Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Mësi mirë një sendet, ndërun vllazën, mu po më mërmen. Ky din është ardhur për Allahut dhe na është mësu nëpërmjet dërgumit Allahu Teala. Nëse Muhammed alayhis salam ka thënë falje 2 falje. Falje 3 akşam, 3 mos tu jam i fort, Tarzan jam, valla po du sot hala më shumë 3. Akşam e 3 ka. U kry 2 sabat, 2. Po kom vakt hala hoxha na më fal hala 2 për të 2 farz, deti sa më shumë fal. Të sende të parapame prej krijuesit gjithësisë, Allah subhanahu wa taala. Prandaj as mos i shtoni dinit të Zotit, e as mos i mungoni prej saj kokë në vete. Prandaj me laçet i marrin dhe i dërgojnë në xhenem dhe i thënë ti se dënë Muhammed çfarë kanë çpik këta pas ti. Prandaj dyrt e xhenetit ka thënë Resulullah sallallahu alaihi wasallam janë të gjana, sikur ka thënë pejgamberi alayhis salam, si prektuhit me shku ka thënë deri në Oman. Ka thënë është më i bardhë se qumshtin hadith tjetër që transmeton Buhari dhe Muslimi, më i amël se mjalti dhe do të bihet me 2 tuba. Ky ujë do të mushet çaj bazen me 2 rrjedha. Dhe të dyja i ka përshkruar Resulullah sallallahu alaihi wasallam, këto rrjedha ka thënë janë të lidhta drejt për drejt me xhenetin, se s'janë ala në xhennet. Ala s'janë xhennet. Po uji xheneti do t'ju vijë aty në mahsher, ummetit Muhammedit alayhis salam, e Resulullah sallallahu alaihi wasallam ju ka thënë sahabeve, kom ju prit te haudi im, te burimi im. Allah na takoft me të ja Rabbi. A ka myshdë më të madhe se me thon pejgamberi sa kom ju prit. Edhe inshallah kena me taku Resulullahin sallallahu alaihi wasallam, dhe këto 2 ujësjelës për quj, to tuba që e bin ujin drejt për drejt për xhenetit, ka thonë, njëni është prej arit e njëni është prej argjendit. Dhe ti kujto veten, a jeto e meritu me dëgjimin që ja bën Zotit tënd edhe pejgamberit tënd Muhammedit alayhis salam për me shkute ata në me taku Allahun dhe Resulullah sallallahu alaihi wasallam ditë kiamet. Tash është një lloj ushqimit subhanallahu që do ta hajnë këta njerëz të cilët ai pitën ujin. Tash është një send tjetër që të hadith ndërun vllazën, unë kur e kam lexuar jam habit. Edhe për mua gjatë përgatitjes së ligjëratës ka qenë interesante dhe ka qenë për herë të parë që e lexova këtë hadith
Dhe është hadith shumë i çuditshëm. Dhe hadithin e transmeton po ashtu hadithin e transmeton Buhariu dhe Muslimi. Abu Said al-Khudri tregon se pejgamberi alayhis salam ka thonë për banorët e xhennetit do të ndodhë një çudi e madhe, që neve logjika për momentin se pranon. Është një mohabet abstrakt, çabe të folu xhalet se mirë po këtë e thonë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, po flet për një dimension tjetër, për një botë tjetër. Ne si besimtarë besojmë çfarë vjen prej Zotit ton dhe pejgamberit ton, neve themi semena wa atana, dëgjum dhe u na shtruam dhe me plot bindje kemi se ashtu do të ndodhë në ditë gjykimit. Thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam për banorët e xhennetit, toka, planeti tokë, toka në ditë gjykimit thot do të bëhet një bukë e madhe që Allahu Teala me dorën e vet do ta përgatitë. Toka ka me bë një copë buke Allahu subhanahu wa taala me nda banorëve të xhennetit. Dhe ka thënë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sikur ju që e përgatitni bukën me dëshirë që t'i gostitni mysafirët e juj, ashtu Allahu Teala, edhe pse shembulli i Allahut është mbi çdo shembull krahasues tjetër, Allahu subhanahu wa taala ashtu do të përgatitë atë ditë një ushqim për xhennetit. Abu Said al-Khudri, transmetuesi i këtij hadithi që dëgjojmë te Buhariu dhe Muslimi, thot na kallzoi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam çet hadith. Pastaj thot erdhi një jehudi. Edhe hyri, edhe tha i bekum, të bekoft i mshirshmi o Abu Qasim. Abu Qasim e kanë qytë Muhammedin alayhis salatu wassalam. Arabët kur e thrasin njërin shajnë nderimi, e thrasin në emën të djalit më të madh. Abu Abdullah, Abu Ahmed, Abu Qasim, do më thonë shajnë nderimi që Zoti të ka nderuar edhe të ka dhënë pasardhës në gjakin e shtëpisë tënde. Te ne për shembull na i themi o baca filan, o migja filan, o ta filan, o zotni filan, ose arabët e kanë shenderimi me ofiqin e pasardhësit me thirr. Dhe jehudit kështu e thirrin Muhammedin alayhis salatu wassalam. I tha jehudia, atë tregoi se si gostitën banorët e xhenetit ditë gjykimit. Mos harroni jehudit dhe krishterët janë ehli kitab. Edhe ata besojnë Zotin, edhe ata besojnë librat e Zotit, edhe ata besojnë në pejgamberët e Zotit, por kanë deviju pastaj me mos pranim. Shumë se kanë pranuar Muhammedin alayhis salam, që është i dërguar i Zotit, kanë deviju në shtrembrime që i kanë bërë mesazhit qellor. Por edhe ata besojnë që ka xhenet, edhe ata besojnë që ka xhenem. Dhe ka thënë Muhammedi alayhis salam, atë tregoi se si gostitën, se si pritën xhenetit në ditë gjykimit. I tha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, po du, më trego. Ai tha, toka do të shndrohet në një bukë të madhe. Thot Abu Said al-Khudri, atëherë pa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam të shiqonte ne. Tash ky po i kallzon, Muhamedi alayhis salam u kthye te sahabët edhe i ka kqyr, edhe i ka kesh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i ka shiqur dhe janë pa dhëmballat. Janë çer dhëmt. Dhe me ka penini që apjo kalzan. Se i kishte kalzu Muhammed alayhis salam ma heret, tash ai kishte ardhur dhe të njëjtën gjallë ai po të kemi kalzu, që ka një pre pejgamberëve para Muhammedit alayhis salatu wassalam. Dhe jehudit e kishin të shënuar me këtë çështje. Dhe thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na shiqoi dhe keshi, e pastaj e vazhdoi tha, atë tregoj edhe me çka e hajnë këtë bukë, tha pejgamberi alayhis salam me çka, tha do të hajnë këtë bukë me mish të mzatit, të bikit, dhe me peshk. E të pranishmit e pyetën i thanë, çka është ajo? Tha, kanë më hongër një pjesë të posaçme të mëlçisë mzatit edhe peshk. Dhe kjo ka më ngjin, me një ulme ka më ngjin 70.000 njerëz. Hadithi të Buhariu dhe Muslimi. E thash hadithi çuditshëm. Me po flet për një vend këtë si tjetër. Qysh aty po fillojnë dal ka dal më nda xhenet lit edhe xhenem lit. Tash a tham 7 grupe janë në hijen Allahu Teala. Për këta s'ka gostia. 50.000 vite
po pritet derisa të fillojë dita e gjykimit, Allahu subhanahu wa taala kështu po I pret ata besimtarët e sinqert në ditën e Kiametit. Kur ta shohin ndërun vllazën se çka është të I prit, njerëzit ka me rrok panika. Kur shohin dillin mbi kokë, edhe thot Resulullah sallallahu alaihi wasallam, atë ditë secili, thot pejgamberi alayhis salam, kanë me tubu Allahu Taala në ditën e Kiametit të gjithë me një vend dhe njerëzit njoni me fol, kret kanë me ini edhe kanë me mund me I pa kret njerëzit. Që si vendi, subhanallah, njoni me fol, që me miliarda jemi, që si mejdani, njoni ka me fol, kret kanë me një zonin e tij. Po edhe syni ka me I përthaku me I pa që të gjithë. Këtë tjetër dimenzioni, me të folë për diçka tjetër, sot për shamo, që aty më shef një vëlla që ty për mrapa, thëmë cilo që ty për mrapa. Se shof, dhe sa syri ditë të mahsherit, ka me I pa që gjithë dhe njoni fëll, zonin kanë mjani kretë. E fuqia Allah Ta'ala, e banë që gjithë të dëgjojnë zonin e ti. Kur dilit lëshohet afer kokave tyne, dhe kur të fillojnë atëherës me e pa se qka për I pret, atëherë kanë me fillu se cili me e lyp rrugdaljen dhe shpëtimin. Dhe vendosin me gjetë një rrugdalje prej gjendjes në cilën gjinte. Edhe organizohen njerëzit, edhe thënë po shkojmë te baba jan I parë, te Ademi alayhis salam, dhe po kërkojmë prej tij që të ndërmjetësoje tek Allahu subhanahu wa taala. Gjithmonë vllazën, njëri gjithmonë e lyp një ndërmjetësi. E besh ko pak më të njofshëm, qërë për not diçka, qërë për provim, qërë për punësim, qërë, edhe në ditë Kiametit, që me gjetë Ademin alayhis salam me shku me ndërmjetësu tek Allah subhanahu wa ta'ala. Shkojnë edhe I thojnë, ja Adem, o Adem, ti je baba I njerëzimit, Allah të ka kriju me durt e vetë, dhe e ka fry jetën në trupin tëndë, dhe I ka urnu me lachet me të bo seqtë, a shkon të Zoti ynë, edhe as po sheh se çfarë na ka godit sot. Apo shkesh me bo shefat për ne, me ndërmjetësu për ne. E Ademi alayhis salam ka me thonë, Allahu, Zoti im, është nervozu më keq se kur do herë më parë, dhe kur mos ka me u nervozu si kur sot. Pa dhe thashë është quajt për pejgamberët Allahut, Yawm al-ghadabil akbar, dita e hidhërimit të madh. Pejgamberët Allahut kanë mutut me shku të Allah subhanahu wa taala me I forë. Se Zoti s'pe fol kërkuj. I kalon njerëzit dhe secili po I menon bamet e tyne. Dhe baba I njerëzimit nuk po mërzitet për evlat e vet. Kushtimisht po shprehem. Po tutet për gjunahet e vet. Çka thon Allahu taala? Yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Dita kur njerëzit do të ikin për vllaut vet, për nonës dhe babës vet, për shokut dhe evladit të vet. Li kulli mri'in sha'nun yughnih, çdo njeri do të mjaftoje çështja e vet. Ama Adem alayhis salam koka. Edhe Adem alayhis salam ka më thonë nefsi, shpirti im brenga ime. Secilin e ka tutën e vet. Ka më thonë Adem alayhis salam këtyne, e kom frigën e gabimit që e kom bo e Zotim ka dëbu prej gjennetit, pandaj nuk muj me shku të Allah Ta'ala. Se për di Adem alayhis salam që ka gabu një herë, pas e ka lyp fale për Allah, Allah ja ka fal, që ja ka mundësu, edhe një herë mu rikëthy në gjennet, e tash Adem alayhis salam po priste hyrjen aty ku ka qenë, por ende kishte tutën, frigën e qëti gabimit që e ka bo. A na sa gjuna e bëjmë vlazën? Adem alayhis salam pe përmend një gjuna. Na bëva ki sot I kemi, sa gjuna, veç me anisë në televizor, kërë mi që usaba, bismillah, trak televizora, qa kemi pa, qa kemi këqy, qa kemi një, qa kemi full, qa kemi bon. Sa për neve se kalë falë sabahit, se kalë falë drejkën, sa, dhe sa Ademi alayhis salam hala jo përmente aty në qatë gjunahin, për cilin ishte dënu, dhe kishte pagu, dhe Allah Ta'ala e kishte pranu të ubën, e ti për ende thështë nefsi. Hala kom tutën e gjunahit tim. Shkoni thate Nuh alayhis salam, te pejgamberi I parë I njerëzimit.
Shkon te Nuhi alayhis salam, tregimi i gjatë po e shkurtoj. Nuhi alayhis salam po ashtu ne i refuzoi, tha shkoni te Ibrahim alayhis salam, Khalilullah, shoku i Allahu Taala në fytyrë tokës. Shku te Ibrahim alayhis salam kishte frikë për mëkatet e vet. Se i kishte thënë popullet vet, kush i ka qenë këta zot, natë ka thënë që ky i madhi. Me një anë, thë ke kom rajt, që të dojë konsideroj ke rran, Ibrahim a.s. Thë ke 3 copa i kom një jetë temë. Nësa e rrajmë, loza, ka po shko që gjëgna, po shko, që këneme të shku. A bërë që të mund, jo, për së kom votë, a e kishte dert të 3 gjanave që jo kishte ndru vendin e tyne për hatër të ironizimit të situatës së tyne. Pastaj i dërgoj te Musa a.s. E Musa a.s. po ashtu tha e kom derdin dhe brengën time. Se e dini rastin Musa a.s. kur më një goditje të një ushtari që i kishte nda për një banorëve të Beni Israilve, duke i nda kishte godit dhe kishte mbyt, një goditje e ka mbyt ata. Dhe është kom myt njeri e Allah e së më ka urnu me bo këtë punë, edhe kishte dert këtë punë. Sot sa let dert dhe gjaku i njerëzve. A Musa a.s. thështë nefsi. Shkoni te Isa a.s. Shkoni te Isa a.s. Isa a.s. së përmend në hadith që ka përmend një gjuna, thëtë shkoni te vula gjithë pejgamberve, shkoni te Muhamedi a.s. Atëherës shkojnë te Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kur shkojnë te Muhamedi alayhi salatu wassalam, thojnë: Ja Muhammed, ti i dërgumi i fundit dhe vula gjithë pejgamberve. Allahu ti ka falë gjunahet e mëparshme dhe të përmasshme. Allah e ka falë Muhamedit alayhi salam tu qenë gjallë, kret mëkatet e përparshme dhe ato të mëvonshme të cilat do t'i bënte. I vetmi njeri që ka pas garancën 100% gjennet li, kush është? Muhamedi alayhi salatu wasalam. As Adem alayhi salam, as Nuh alayhi salam, as Musa alayhi salam, as Ibrahim alayhi salam, as Isa alayhi salam, as një pejgamber nuk peninat komoditet. Por Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i ka pas tu qenë gjallë, ka pas këtë myshtën. Edhe i shkuan i thanë Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: A ke mundësi me shku dhe me bë shefat për ne me ndërmjetësut Allah Taala për gjendet që na ka godit? Atëherë ka moqur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thot Muhamedi alayhi salam, do të vi nër arshin e Allah Taala dhe do t'i bie sejdë Zotit tim. Pastaj Allahu ka më inspiru që ta falenderoj, ta lartësoj, ta madhroj Allahun Taala sikur as kush para me duat posaçme ka me lavdru Muhamedi alayhi salatu wasalam Allah subhanahu wa taala. Atëherë Allah Taala ka më thënë: O Muhammed, ngrite kokën tënde, kërko prej meje, do të përgjigjem në kërkesën tënde. Ndërmjetëso tek unë, bën shefat, edhe unë shefatin tënd kome e pranu. Thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, do ta ngris kokën dhe do të them: ummeti, ummeti, ummeti im, o Zoti im, ummeti im, o Zoti im. Allahu Taala thot Muhamedi alayhi salatu wasalam ka më thënë: merr prej ummetit tënd nga dyrt e djatha të xhennetit dhe ata nuk kanë më dhënë llogari. Thot Allahu Taala: merr prej ummetit tënd pa llogari edhe çaj futi në xhennet. Allah na bëf për ty ne, ja Rabb. Çfarë dhuratë e madhe për Allahu subhanahu wa taala. Thot, mirë po, nuk kam ma mundësu njëti moment për këtë dyrve me hi. Merri dhe futi nga ona djathë e xhennetit. Thot Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pasha atë në durët e cilit është shpirti Muhammedit, dyrët e xhennetit janë të gjëra, sikur mes Mekës dhe Hexhrit dhe sikur mes Mekës dhe Busrës. Sot matjet që i bëjnë, që të dyjet njëjtën distancë geografike prej Mekës, ajo është mbi 1200 km largësi. Një derë e xhennetit, ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, është që kaq gjerësia e saj. 1200 km gjatësi, inshallah gjendet në një vend, hym edhe neve. Bi'idhnillahi ta'ala.
Allah na mundsoft inshallah. Dhe ti e ki qëtë Muhammed e ki, qëtë pejgamber e ki, që po shkon te Zoti dhe po ndërmjetëson për ty dhe halati s'po dën me pasu sunetin e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, po do të më kallëzu ti mua ka thënë Allah filani, Allah festeki ka bëu kështu ne, ai se pas ka ditë ti pedin, ai se pas ka shumë mjeka ti pas ke lshu, ai se fal çështu ti po falesh, ai se vesh ashtu ti. Ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam me ki që ka më ndërmjetësu, unë s'kam ndërmjetësu për ty. As që mullah filan, as mullah fastek, as baba jyt, Ademi a.s. s'ka me ndërmjetësu, kush më ndërmjetëson? Muhammed a.s. Dhe qka po pret ti hala që s'pe pasën Rasulullahin s.a.s. Kur ti ki me taku pejgamberin s.a.s. të burimi ujit. Pas e ki me shku edhe mi thonë, ja Rasulullah po tutëm. A mush me shku të Allahu Ta'ala me ndërmjetësu dhe me kërku falje që Allahu Ta'ala me na e fal, e Allah i qfam shqirt ma dhe po ban, hispët merë në hesab, po thot merri dhe shtit që kënene ka ona e djapt futi në gjennet. Allah inshallah na i fal gjunat ja Rabbi. Allah na mundsoft me i kuptu fjalët e tij ashtu që shaj razi e me pasu sunetin e dërgumit ti Muhammedit alayhi salatu wassalam. A dhe tha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadithin e transmeton Imam Ahmedi, Sheikh Albani ka thënë hadith sahih, edhe një hadith i mirë dhe një myshdë e mirë për Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, thot Allahu ma ka premtu që prej ummetit tim ka me fut në xhennet 70.000 vet pa dhon kur far llogari dhe pa u dënu. Dhe pastaj në çdo 1.000 vet Allah i ka me shtu edhe nga 70.000 të tjerë. Me i marë edhe me shti në gjennet. Hatri që jemi ummeti Muhammedit alayhi salatu wassalam. Dhe jemi ummeti i parë të nderuar vllazën, jemi ummeti i parë ka thënë Muhammedi alayhi salatu wassalam, të cilët ka thënë hadithe e transmeton Buhariu dhe Muslimi, ne jemi të fundit që kemi ardhur për ummeteve në këtë dynjë, por do të jemi të parë në ditën e gjykimit. Parë që do të trokasin dyert e xhennetit është Muhamedi alayhi salatu wassalam dhe ummeti i tij. Pastaj ne Allahu Taala do t'i bjerë të tjerët sikur që tha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Allah i na bën me qenë ja Rabbi në atë grup, se Allahu po pyet ka ditë po thot, ku është ummeti që s'ka ditë me lexu dhe me shkru dhe ku kanë pejgamberin e tyre. Allah i pyet, ku janë ata ne? Ndrenda që po na herë kur shkojmë diku dhe pyesin, filan velani ku? Çe unë nga shkoni rend për vizë shihni, që kanë më thonë kur ta thirin emrin hade mranda. Edhe këtu ne subhanallah, Allah i po pyet për këtë ummeteve, 124.000 pejgamber. Po thot ku ai ummet që s'ka ditë me shkruar dhe me lexu, ama ka ditë me ngu Zotin. Edhe pejgamberi i tyre na lajmërohemi hadithin e transmeton Ibn Majah, Sheikh Albani dhe Al-Haythami i kanë thënë hadith sahih, hadith i vërtet, edhe si till inshallah e konsiderojmë. Allahi na marr shpirtin me iman ya Rabb. E na mundsoft tauban pendimin tu qenë gjallë këtë dynjë. E na mundsoft inshallah hyrjen në xhenet bashkë me Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nëse jemi gjallë është nosh e mirë, inshallah do të mundohemi me vazhdu edhe me ndodhi të tjera të cilat do të ndodhin në ditën e gjykimit deri në takim të radhës. Selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh.